Rrugtimi i jetësori kompozitorit të mirënjohur, Reggio Mullajt, filloi nga vendlindja e tij në Guci, për të përfunduar nga dhënjyshëm në Prishtinë. Si kalama, Reggio ja po ma gjepse nga mjedisi mrekullueshëm natyror i Plavës dhe i Gucis, kur po bredhte në përburimet mahnitse të Alipar Gucis, të adhetarit dhe luftetarit të devotshëm për mbrojtjen e asaj pjese të shkëputur dhunshëm nga trungu etnik shqiptar. Ndërkohë, mbi emrit familjar të Reggios, ashtu sikur edhe shumë familjeve të tjera shqiptare të atyre viseve, ju kishte shtuar dhunshëm prapashtesa slave Viç. Andaj, nga Mullaj, ju kishte bërë Mulliç. Nëse ndjenja dhe frymëzimet e para të magjikës muzikore, ja kishin zgjuar peisazhet piktoreske dhe mbreslënëse të vendlindjes, ishte horizonti dhe folklori i mrekullueshëm burimor kosovar, që ja kishte ofruar mundësit për të krijuar vepra kulminante muzikore. Kështu, Reggio Mullajt i takoi nderi të jetë prijatari muzikës artistike shqiptare në Kosovë. Unë takimin me Reggio Mulliçin, më i me thanë që e kam pas shumë mati, kër isha e vogël. Në shkollën fillore, unë e kam dashur shumë muzikën, edhe me sugjerimet e arsimtarëve jo të muzikës edhe në përgjithësi të shkollës, unë pata ardhur në kor të fëmijëve të radios. Për fatin tim, atëherë producenti i fëmijëve ka qenë kompozitori i njohur Reggio Mulliçi. Unë atëherë nuk e kam ditë që është ndonjë kompozitor kështu i njohur, mirë po kam konstatu që është një njeri shumë i mirë, i urtë, ka ditë shumë mirë me na këshilu, me na mësu, dhe me thanë, për muzikën, edhe natyrisht inqizojshim këngë korale. Edhe erdhi dita, një ditë që edhe unë të këndoj si soliste, po nuk di për disa shkaqe unë e pata ndërprej atë aktivitet timin, që ma vone pa ta vazhdu prap. Mirë po du diçka mi ju tregu, diçka që më kalon shumë për shtypje edhe në ditën e sotit. Unë si fëmi ndoshta kam qenë pak kureshtare, se kur flitë ke me neve Reggio Mulliçi, një gjuhën e kishte pak ashtu si me thanë, si mos me pas gjuhë amtare, edhe unë si fëmi ashtu dhe intimisht u afrova dhe pyta qka jeni me komësi? Ndoshta nuk di, ndoshta nuk kom bo mirë, por unë ashtu e kom një edhe e kom shprej, mirë po aj me të vërtet nuk i erdhas pak keqë dhe më tha unë jam shqiptar. Si Reggio Mullaj, është njëri ndër nismetarë të parë që kanë kriju muzikën artistike shqiptare këtu në Kosovë. Para ti pak ma herët dhe për një më shuar ka qenë Lorenz Antoni, e Reggio
ka është një vazhdimësi dhe thellimi më të qeshëm i muzikës statistike, e cila fuqimisht mbështetet në tabanin tonë kumëtan në folklorin muzikor shqiptar. Regjo Kalin Gusi, mirë po jetën dhe krimtarin e ti, e ka zhvillu këtu në Kosovë, edhe pikrisht në Prishtinë, këtu edhe ka vdekë. A ka qenë lidhë 1923, ka vdekë 59 vjeqë. Për pos vitit 57-58, që ka punu në Prizrenë, shkollë muzikës, ka qenë pedagog i lëndëve profesionale, edhe që është më rëndësishme në atë kohë, ka qenë dirigent i Shoshnjës Kulturore Artistike Shqiptare Agimi. Pastaj këtu në Prishtinë ka punu vazhdimisht deri në vdekje në redaksin e programit muzikor Radio Prishtinë. Opusi i Regjo Mulliqit është i larmishëm, është i begatshëm, edhe është një plotësim i asaj shprehësisë madhe dhe retardimit të muzikës artistike shqiptare, veçanërisht këtu në Kosovë. E tërë muzika ti, motivet i kanë të mbështetura fuqimisht në muzikën e folklorit muzikor shqiptar, por është i trajtu në mënyrë originale dhe mjaft inventive. Aty ka dhe stilizimi, po ka dhe muzikë kësisht të invencionit të ti personal. Prej muzikës vokale të ti, do të përmend ato stilizimit më të sukseshme të muzikës populore, që i ka bë për solistë e kor dhe orkestër, si është Luze i Fusha, Luze i Mali, Zambaku i Bardh, jo Zambaku i Prizreni, po Zambaku i Bardh, për i gantrojnë shpecer këto, edhe një lule. Edhe ku i ka shru këto, veçanërisht një lule, i ka pas parasysh mundësit interpretuse që i kishte atëre tu Prishtina në Zhmije Pagarushet pikrisht, se ka put aty mjaft elemente kolorature, elemente virtuoze të interpretimit. Kja është një muzikë shumë e fuqishme, e këndshme, e kapshme, këto tri i përmendën dhe ato 10 të tjera që i ka stilizuar. Pri muzikës vokale du të përmendën dhe këngën originalet të ti Baresha, që është për solo dhe për qedhe orkestrale, në tekst të Rifat Kukajt, e këte interpreton në njërë më të bukur dritëni dhe Zhmije Pagarusha. Pri muzikës vokale, vokali instrumentale du të përmende dhe kantatën Poema për ata, është para kantat e kësaj forme, pra muzikore, e shkume për solistë, recitator, kor dhe orkestër, si mas tekstit e Fredin Gungës. Tirat janë vepra instrumentale, për postën e që i përmenda ka disa tjera, po këto janë më transishme. Nga muzika kamërtale e në dy, është elegjia për violoncello dhe piano kushtuar Esat Mekulit dhe legjenda për violin dhe piano. Pastaj vinë veprat orkestrale. Aty janë dy simfoni, e para me 1954 e interpretuar këtu, si mas mundësive orkestrale të Prishtinës, që s'ka pas në orkestrë të mirëfirë profesional, për këta simfoni nuk e ka përfundua. Fidim të viteve 70-ta ka simfoni e 2, të qytën Simfonia Kosovare, nëmër 2, kë është kësisht e përfundume, është vepër e parë simfonike një kompozitori këtu të muzikës të artistike shqiptarë në Kosovë, për them krasu me Shqipërinë se kanë pas ma herët ato. Aty, nga temat të themi themelore, është kanga e Regjës pikërisht, që trajtohet, zhvillohet në mënyrë inventive në muzikë të gjithë kretë simfonisë. Pi vepra orkestale janë akvarelet e Prizrenit, është një svitë, pashtu me tema që zonë asociacionit Prizrenit dhe qytetën e Prizrenit, kja është frimzu pikërisht në kohën kur aje dhe jetojnë në Prizrenë. Pastaj është pjesa Pastorana dhe Loja për violin dhe orkestër. Për posë këtyre veprave, ka dhe vepra muzikë scenike, janë dy baletet,
i pari është Nita, nuk është përfundu pjesët orkestrali interpretohen. Teksti është nga Josip Vladimirovich Relja, por libretin e ka shkruar vetë, po s'është përfundua fragmente orkestrale, si thash, interpretohen. Tjetri balet është legjenda mbi Ngallimin. Regjo ka shkruar edhe muzikë për filma, si është Kapetan Leshi, edhe legjenda mbi Ngallimin, këto muzikë, filma, posë aty në veprave tjera që ka shku Senike, si mas nevojeve të kohës atërë, se të pak që ishin kompozitor me këtë aftësi profesionale të njeri të shkollum nga drejtimi i muzikës artistike. Oh!
Profesorin e nderuar dhe kompozitorin e njohur të Kosovës, Regjo Mulliqin, e kom njohë që është viteve 55, kur kom qenë dhanë si shkollës muzikës në Prizren. A im ka dhanë kontrapunkt, e ma vonë, kur u emnova si arsimtar në shkollë normale, kom kënu në korin e Radio Prishtinës, ku kom kënduar veprat e tije, bi fjale kantata, për ata dhe veprat disa tjere. Me te kom bashkëpunu edhe kur kom kry studimet, dhe më thonë gjatë viti 62, dherin në vdekin e ti, se ka qenë redaktor pran programit muzikor të Radio Prishtinës. Unë e konsideroj Regjo Mulliqin si njenin prej formuzve tjetës muzikor dhe krimtarës muzikor në Kosovë. Është i pari i cili me veprat e tia shënon një etap, një epok për muzikën klasike. Ne para ti ka qenë Lorenz Antoni, cili ka qenë një njeri që është marë jashtë profesion dhe vetë, por është marrë me muzikë shumë aktive dhe ka formu shkollën e muzikës. Por nuk ka qenë nivelin e duhun profesional në kuptimin e muzikës klasike. Ka bë përpunime, ka bë konkorale, kurse Regjo Mulliqi është i pari cili i ka dhënë themelin e kësaj muzikë artistike. Me rastin e botimit të ti, ku të të prezentohet edhe më sigurit dizajneri kësaj këti disku Shushin Imani, profesor Shushin Imani, ne kemë bënë një disk që jo është botu me komentin për veprat e tija. Nuk du të teproj të them se është autori simfonisë parë dhe autori simfonisë dytë kosovare, por Regjo Mulliqi është kompozitori i cili ka vu bazat e muzikës klasike në Kosovë. Në vigjilje të 30 vjetorit të vdekjes se kompozitorit të madhë, ansambli i posa formuar Regjo Mulliqi mbajti koncertin e tij të parë në Teatrin Kombëtar të Kosovës në Prishtinë.
ansambli Regju Mulliqi më në fund u themelua. Ky kompozitor gigant ka merituar që të nderohet me një ansambl profesional. Arsyeja pse është dashur të themelohet ansambli është që Regju Mulliqi në muzikën shqiptare ka lënë gjurmë të thella, ka lënë një krimtari jashtëzakonisht të pasur, ka ruajtur originalitetin e tij krijues, ka ruajtur jonët e muzikës shqiptare duke sjellur ato në frym jashtëzakonisht klasike dhe ideja dhe qëllimi im i themelimit të ansamblit Regju Mulliqi ka qenë që këto vepra të cilat u interpretuan sonte nga kompozitor të tjerë, do me thënë duke përfshire dhe Qesk Zaden, Palo Kurtin, Simon Gjonin, Albert Paparistin, Prenk Jakovën e tjerë, ndëgjoja dikur zërin e fantastik, të mrekullueshëm, gigant të zonjës në gjmije bal. Pagaruka, dhe nuk më besohet që unë më në fond arri të jem pransaj, nuk më besohet që unë më në fond arri të këndoj bareshën. Për mua, sigurisht edhe për zonjën e madhe në gjmije Pagarusha, baresha është një vepër jashtëzakonisht e madhe, vetëm ndoshta po dal pak prej modestis, unë dhe zonja në gjmija Pagarusha e dim se sa e vështirë është të këndohet baresha. Për më tepër, i kam bet, i mbetet publikut, profesionistëve, ta gjykoj se si e ka kënduar zonja e madhe, dihet që mrekullisht e ka kënduar dhe tani i mbetet ta gjykoj se si e ka kënduar. Kjo është merita e kompozitorit, Regju Mulliqit, edhe i poetit ton të madhë Rifat Kukaj të ditë, pa ata, as unë, as ti s'kishim pa që kam e kënumë. Pa tjetër, unë kam dhe shumë fjallë të mdha për Regju Mulliqin dhe jora sësisht nuk jeshtë vë emri ansamblit Regju Mulliqin, sepse aji e meriton. Unë e meriton, edhe falimderit shumë, rinia që është kujtu që ka egzistu një kompozitor. Besoj që tash do të rinjallet, kam i rënë men njerëzve se ai ka qenë kompozitori. Filatelia e Kosovës shpalli konkursin për botimin e një pulle postare, kushtuar figurës dhe veprës madhore muzikore të Regju Mulliqit.